Do. Në kundull. S'po ja vlen, po thoni me prit nesër. Që i bjen? Që? Me Serbin, ko me vazhdu marrëdhënia Kosovës, kryesisht me qenë e kushtzuar. Që t'jemi sinqert, në samitin e BE-s, një gjë e mirë që ish, mu dok që një kërkes, po pa guxu mi ja përmene emnin Serbis, po. Pa guxu mi ja përmene emnin Serbis, me qenë përputhje me sankcionet e Bashkimit Evropian, po. Ndaj Rusis. Okay, po ajo më dok mirë. Te ke fundit është qështje mirë, po, Serbis. Për qëko lidhe me Ukrajinë... Qështje të branqë me Serbis, eshe ajo edhe Kosovën, edhe mënyra për me undru kjo qasi është dialogu, është arrit një udrëfys për mu zbatu marveshja për energji, një marveshja arritur në 2013-ën. A do tjetë kjo, po insistoj që të përgjigjeni pak ma shkurt, taktika e vetëvendosit, që marveshjet që në mri deri me tash, me i nënshkru do udrëfys që është mi zbatu edhe me shku këtu e tutje. Apo do të ka qasje pak ma ndryshme? Ja, unë mendoj që tash, marveshjet me Serbin edhe ne vetë gjithmonë e kemi ditë, edhe çdo pak dikush që i ka analizu ato me këqyrë çfarë karaktereve janë, janë konë për menimin tem dy llojesh. Ato të cilat i ka zbatu Serbia, edhe ato të cilat nuk i ka zbatu. Ato të cilat nuk i ka zbatu, i ka nënshkru për mës mi zbatu. Pse nuk i ka zbatu? Se nuk i ka konvenu. Nuk i ka konvenu, dhe më thonë, pse? Qartë. Sepse ato marveshje... E po thoni, tash i konvenon. Qush, marveshja për energji. I konvenon edhe Serbis. Jo, problemi ka qenë që... Mu qush më ka morë menja dhe këtë procesit që ka konceptu Lajçaku edhe BE-ja, dhe i qëtu ka mujtë mi shty. Dhe i qëtu ka mujtë mi shty qëtë të energjis. Të energjis. Ma shumë s'ka mujtë mi shty Serbia. Nuk e ka shty pak, e ka shty 9 vjetë. 9 vjet i kalon se vetë për mos me pagu energjinë elektrike. Pse? I ka konvenu, do më thonë, kuptimin. Pagu na. Edhe atje ka pas mi hjetë kriptove. U kry, këto po e dim. Tash, pika e fort e marveshës, edhe atëherë kërë pas arrit, unë e kum dit gjithmonë, që pika e fort e marveshës është mi shti sërbet me pagu. Pika e fort e marveshës. Pika e keqe e marveshës, gjithmonë ka qenë, edhe është, edhe sot pika e dopt e marveshjes është që te s'ke skit qysh mënyrë tjetër për me arrit këtë pikën e fort, për vetë se pa e registru shteti i Kosovës, pa e pranu me registru, ZRE-ja, një kompani serbe. Që ashtu për me avqu aty në energjinë elektrike. Kesh kolegja ju në grupë parlamentar, edhe tani kjo, gjithmonë bëhet, për thotë që parimi jo negociata vetëvendosje në momentin që kjo udhëfizu pranu ka dek. Keni pranu me negociu dhe keni pranu me arrit marveshje me ta, a duni me heç dorë për ati sloganin. Gjithmonë e kom ditë një këtë. Gjithmonë e keni ditë që Albin Kurti ka me heç dorë për ati parimi? Jo, bre, po te e ki për shambull, a din që ki te marveshje për diplomat, e? E di. A di që sta zbatën Serbia? Edhe ato e di. A je për sa të marveshje?